Mbretëria varrosur në shkretëtirën mongole, Misteret e qytetërimit të lashtë. Në perendim të Mongolisë në mesin e shkretëtirës së pafundme Gobi, dikur ishte një mbretëri shumë e zhvilluar. Në këtë vend tashmë të mbuluar nga rëra e shkretëtirës, thuhet se ishte një qendër dijesh, fetare, arti dhe tregtije. Legjendat e panurve vendas thonë se pasardhësit e zotëve kanë ndërtuar qytetin me fortesë të mrekullueshme në Karakoto. Në këtë fortesë jetonin njerëz të ditur, ushtarakë, artizanë të aftë. Me mure 9 metra të larta dhe rreth 4 metra trashësi e bënte këtë vend unik në llojin e tij, por që sot ka mbetur vetëm rënojat e mureve të saj. Karakoto do të thotë qyteti i zi dhe thuhet se ka qenë dikur në kalimin e rrugëve tregtare të mëndafshit. Ky vend është përshkruar edhe nga eksploruesi Marco Polo. Nuk është ende qartë se kur është ndërtuar ky vend, por fortesa me mure të larta u pushtua në fillim nga Genghis Khan në vitin 1226. Fortesa vazhdoi të lulëzonte në ndërgjimin mongol dhe u xhërua në udhëheqjen e Kublai Khan. Por në vitin 1372 ajo u braktis nga banorët që banonin aty. Kështjella fantazme e braktisur ndodhet në rajonin autonom kinez të Mongolisë së Brendshme. Disa të dhëna të reja tregojnë se ajo mund të jetë ndërtuar në shekullin e 19 pas erës sonë. Sot historianët besojnë se fortesa mund të ketë qenë një vend faljer dhe ritualesh, ndërsa të tjera burime thonë se fundi i saj erdhi pas sulmit dhe pushtimit nga dinastia kineze Ming, ushtria së cilës rrethoi Karakoto në vitin 1372, duke ndërprerë furnizimin me ujë e duke bërë që shumë banor të vdisnin nga etja dhe uria. Interesi është gjallur sërish për qytetin e zi nga ekspedita nga Rusia, Hungaria dhe arkeologë të tjerë, pasi kanë zbuluar thesare e dokumente të shkruara në gjuhën mongole e kineze, si dhe disa artefakte të kulturës budiste. Zhvillimet kanë ngjallur interesin në gjuhën e kulturën budiste Tangut, disa forma të së cilës fliten edhe në ditët e sotme.